Sot e lash për të takuar me një mikun tim nga Lambrezi, me një ladruqi. E kam pasur mik të vjetër, jemi rritur bashkë edhe lam sot takoheshim. Prit s'ka. E mora në telefon, ore, ku jeti? O, më tha mua, me hengi qeni gruan mua, tha e. Qështë të hengi qeni gruan, dhe shumë? Me hengi qeni, thaj. Se tani, kur diku rrugët ishin plot me fëmi që lozin, tash janë me qenë. Ore, jenë vetë ti, po, thaj, edhe merë gruan direkt me makinë dhe qonë Kuqovës spital. I thot doktorit këtu më ka ngrajnë qeni gruan mua, filan vend edhe. Po unë qatë bëjnë, thot doktori. Po beja te që duhet berë, thot kjo e bej tetanozin. S'kemi tetanozën, e thot e, këtu është Kuqovë, neve këtu nuk përdorim tetanoze, thot a i. Filan vend e dikatra, thot është një pus, edhe meri qik naft atje, dhe be e kemën, ajo kryen atë funksionin e tetanozit. I thot lati, po mira, unë ashuja kësham bërë me shurë kemën gruas, thot a i, po bej tetanoz. S'kemi tetanoz, thot a i. Nuk ka. Ne në Kuqovë nuk përdorim tetanoz. Mund të përdorin më vonë, po sot për sot atje nuk ishte. Përdorin këtë lloj sere që nxirr te dikatra. Ka do që të haj qeni në territorin e Kuqovës, mos shkoni në spitalin e Kuqovës, po te dikatra është një pus atje, edhe është një lloj sere te i pusi që nxirr, ajo të bën mirë për tetanoz. Sot në mëngjes miku im ka ikur nga spitali Kuqovës, ka ikur për Durrës, s'kishte edhe një punë, po gruan e mori me vete. Ju uroj një ditë të mbar, miqtë e mi, po fajin nuk e kanë qend me 4 putra, po mallkuar qofshin qend me 2 putra.